Alarmant të dyrë diku i kuptueshëm është shqetësimi që ka prekur pjesën më të madhe të shqiptarve pas lajmit të përhapjes së koronavirusit në Itali, vendi fqinjë yni nga ku shkëmbimet janë të shumta. Mjafton të pohojmë se mesetarisht në ditë në aeroportin Nën Tereza ulën mbi 10 avion me pasagjerë që vinë nga Italia, për të mos folur më pas për linjën detare e cila është edhe me fluks më të madh. E me gjitha të, deri më tani, fatmirësisht, vendi ju rezulton pas një të prekur dhe shpresojmë që kjo gjendje të vazhdoj kështu deri në blokim total të virusit. Mbetemi me shpresë. Por ndërsa shqetësohemi për koronavirusin, një tjetër virus ka goditur prej kohësh dhe vazhdon të lëshojmë helm thellë në venat e çdo shqiptari. Ai mban emrin e padrejtësisë së shkaktuar nga mosekzistenca e shtetit, që vjen si pasojë direkte e lidhjes së ngushtë të pushtetarëve me oligarkët, kompanitë oligopol dhe biznesmenët miq të çdo pushteti. Janë këta që komandojnë në çdo fushë të jetës, duke përfituar miliona euro në kurisë të shqiptarëve të ndershëm. Vetëm një ditë më parë, Artan Voshtima, naftëtari nga Fieri, humbi jetën pasi pësoi një sulm në zemër. Artani, sipas miqve të tij, ishte një ndër më aktivët në përpjekjen e naftëtarëve për të vënë në vend drejtësinë e mohuar. Ditën e djeshme, ai kishte qenë prezant në protestë si çdo herë, duke mos u ndar kauzës së naftëtarëve, të cilët kërkojnë rrogat e prapambetura dhe mbajtjen e tyre në punë. Kur ishte kthyer nga protesta, Artani kishte pësuar krejt papritur një sulm në zemër, që rezultoi fatal për jetën e tij. Nga sot, familja Voshtima humbi kryefamiliarin e saj, njeriu që luftoi deri në frymën e fundit për të drejtat e tij, të drejtat e cilat shteti ja mohoi me neglizhencën dhe mungesën e zgjidhjes. Nga sot, protestës së naftëtarëve i mungon një zë aktiv, një zë që kërkoi me ngulm deri në frymën e fundit zgjidhjen për bukën e përditshme për fëmijët e tij. Nga sot, Shqipërisë u nda përgjithmonë nga vetja një shqiptari drejt, punëtor dhe familjar i nderuar, po shteti. E pafalshme deri në mizore, paraqitet neglizhenca e pushtetit në gjithë këtë problematikë. Ndonëse thelbi i problematikës ka të bëjë me dy kompanitë që kanë zotrim Uzinën e Ballçit, ku Tos Energy dhe Bankers akuzojnë njëra tjetrën për mos respektim të marrëveshjes, e gjithë kjo vonesë bie mbi naftëtarët. Përse shteti nuk ndërhyn drejt për drejt dhe prerazi për t'i dhënë zgjidhje një problematike të tillë, e cila siç kanë pohuar vetë grevistët, ka sjell mosmarrjen e pagave për 4 muaj për naftëtarët e Ballçit dhe plot 27 muaj për ato të Poçemit. E kuptoni sa e rëndë situata në gjithë këtë çështje? Një kryefamiliar nuk ka dërguar rrog në shtëpi për 27 muaj, të tjerë për 4 muajsh. Sa prej jush që po e lexojnë këtë shkrim, nuk do të ishin para dyerve të kryeministrisë tani për të kërkuar zgjidhje, nëse do kalonin të njëjtën situatë. Kush e ka luksin ndër shqiptarët e ndershëm që të jetojë për muaj me radhë pa rrog? Ej, ku po jetojmë? Po shteti çfarë bën? A nuk duhet të jetë ai garant për zbatimin e të drejtave të çdo qytetari shqiptar? Pse detyrohen naftëtarët të futen në grevurie për të solidarizuar ata që e kanë për detyrë zgjidhjen e kësaj problematike? Ndërkaq, fatkeqësisht në këtë çështje nuk ka munguar vënja në zbatim e avazit të vjetër të kësaj qeverie, zgjidhja përmes negociatave individuale, më tepër se absurde, malinje. Dërgimi një përfaqësuesi qeveritar pa asnjë zgjidhje, por vetëm sa për figurë të naftëtarët, thjesht e shton pikë propagandës. I veshur me kostum mijëra euro, me një shtëpi që vlen sa e gjithë prona e naftëtarëve në grevë, me një të ardhur mujore që i kalon pa më të voglin dyshim shumën e rrogave të prapambetura të naftëtarëve, përfaqësuesi qeveritar nuk ka se si të jap zgjidhje për ta. Koha për reagim qytetar, ndryshe çdo e drejtë do vazhdoj të nëpërkëmbet nga çdo pushtetar. E gjitha kjo nuk ka as pak lidhje me ngjyrimin politik. Kjo çështje ka të bëjë thelbësisht me respektimin e të drejtave themeltare të çdo qytetari. Sot janë naftëtarët, nesër do jeni ju.